Kurdo që të ndodhë një mnism e tilë dhe të ketë një proces zjedhor në komunat në veri të Republikës, sigurisht që do t'jen të angazhore dhe policit të Kosovës. Janë këta të fundit të cilë pikrish në pikalimin ndërmjet Kosovës dhe Serbis, pikin kufitare në Merdare, u sulmuan prej tre personave, që në fakt tre për i tyre janë arrestuar. Se cili ishte shkaktari i këti incidenti ndërmjet këtyre qytetarve cilë po kalonin kufirin ndërmjet Kosovës dhe Serbis për të zduar në vende tjera të Evropës, do të mund të kuptojmë në vazhdim në përmjet një raportimi të koleges Qëndre Sinani. Mërgjimtarët duket se i kanë kryer pushimet në vendlindje dhe shumica prej tyre gjatë ditës së sotme kanë marrë rrugën për në vendet ku punojnë dhe veprojnë. Këto në pikën kufitare ku ne gjendemi tani në Merdare, kolona automjeteve ka shkuar deri në më shumë se 2 kilometra. Disa mërgjimtarë me të cilët arritëm që ne të bisedojmë, na thanë se po presin që 5 orë për të kaluar kufirin dhe shumë prej tyre ishin të mlefosur se në fakt nuk janë vënë në funksion të gjithë sportelet në këtë pikë kufitare dhe sipas tyre, kjo është shkaku pse janë krijuar edhe Jona ka shtë gjata. Mërgjimtarët na treguan se kanë shumë të lashe dhe me vetura tjera që po te i kalojnë kolonën duke dalë në shiritin tjetër dhe kjo po i nervozon për çka disa nga mërgjimtarët janë rrahur edhe fizikisht me policinë para ditën e sotme, teksa i kanë shkaktuar edhe lëndime trupore dy policëve. Tre nga mërgjimtarët që u përfshin në këtë përleshje, duke përfshirë këtu edhe disa gra, janë dërguar më pas në stacion policor. Mërgjimtarët që e panë gjithë të ngjarje na treguan se këto sjellje janë të pahishme sipas tyre, por disa nga ata i japin edhe të drejtë grupeçarëve, sepse thonin se policia duhet të jetë më prezente në këtë kohë dhe të mos lejojë veturat të tej kalojnë kolonën e këtyre automjeteve. Që sa jeni të prit këto? Që 4 orë. Sa është e vështirë? Po jo është e vështirë, po vendlindja kur po vim, pi harrojmë gjitha këto probleme këto heki që pe bë. Sot pak ma herët ka ndodhur një incident mes disa mërgjimtarëve edhe policisë. Besoj që e keni pa. E ndëgjuam në radio. E pahishme është ajo. Ajo është e pahishme. Na po vim për çef këtu për familje me vizitues, po vim për probleme me po. Po. Çfarë të bësh? Po udhtojmë për në Gjermani, jem që një 5 orë në kolon. Tu prit çështu. A keni prit që ka me pas kolona tash gjata? Po, ama jo që ka shumë. Që ka shumë s'ma ka marrë menja, se për shkallan dhe i lanisa pak ma herët, se normal lanisa më punës për tetit, po tash, qa me bo. Derisa janë autoritet.